Shëndetjen të nësë të dashur, shpresoj që jeni mirë. Sot me ju do zhvillojmë një njësi të re, e cila do të jetë të shkruajmë për 12 qëshorin ditën e paqës. Po shpresoj që tashma i keni pletorët afër vetës, së bashku me lapsat. Shkuptoni me fjallën paqë. Po besoj që tashma dhe ju e dini që me fjallën paqë ne nuk kuptojmë shumë gjëra e në dojtë cekim disa prej tyre. Marrëdhënie të mira ndërmjet njerëzve pa grindje e pa armiqësi. Grindje, pa shqetësime e trubullira, e një njeriu ose një mjedisi, qetësie. Paqe shpirtërore, rënonin në paqe me njëri tjetrin. Ka dhe kuptime të tjera, pra fjala paqe është një gjendje qetësie në një vend pa luftë e pa trubullira, gjendje e qetë pa luftra. Pa ndeshje, pa grindje, ndërmjet dy apo më shumë shteteve. Paqe e qëndrushme, për paqe ndërmjet popujve, në ko paqeje. Ruajm apo mbrojm paqen. Çfarë ngërthen në vete kjo fjalë? Pra, me fjalën paqe, nuk kuptojmë edhe marrveshjen ndërmjet dy apo më shumë shteteve, ose paleve ndër luftuse, për të pushuar luftën. Pra në rast se dy shtete kanë pas luftë, si kur lufta që kemi pas ne, atëherë popujt përpiqen që të gjejnë bisedime dhe të arrijnë një marrëveshje për të sjellë paqe në dy vende. Paqe e pa drejt, paqe pa kushte, traktat i paqes, bisedime për paqe, lidhen pra bën në nënshkruan dhe përfunduan paqen. I kërkoj paqe. Pra, fjala paqe, pra ka këto kuptime. Ju e shenë edhe një simbol të paqes, tek foto. Gjithini për 12 qëshorin. Pra, për 12 qëshorin, ju e dini pra, që bëhet fjallë për luftën e vitit 1999. Pra, për luftën e cila është bërë në Kosovë. Qëfar dim tjetër? Pra, me 12 qëshor, NATO ka bombarduar popullin serb edhe ne jemi çliruar. Pra, 12 qëshori është dita e lirisë e Kosovës. Do flasim pak për historikun e 12 qëshorit. Pra, 21 vite më parë, Alianca Atlantikut Verior nisi bombardimet mbi Serbinë për të ndalur represionin serb kundër Kosovës. Avionet të NATO-s lëshuan bombat e para mbi ushtrinë serbe. Me 24 mars 1999, pas urdhrit të sekretarit të përgjithshëm të atëhershëm, Javier Solana, pas 78 ditësh bombardime, Milošević u dorëzua në qershor të vitit 1999, duke pranuar marrëveshjen e Kumanovës. Pas sulme vajrore, u krijuan kushte për kthimin e 1000 shqiptarëve të Kosovës, të cilët ishin të dëbuar me dhunë kryesisht në Shqipëri dhe në Maqedoni, mbi 12.000 të vrarë, 2.000 të shtukur dhe mbi 800.000 të dëbuar. Me 10 qëshor, Këshilli i Sigurimeve të Kombeve të Bashkuara miratoi rezolutën 1244, në të cilën vendosi administratën e përkohshme të OKB-s në Kosovë dhe fuqizoi praninë ushtarake të KFOR-it. Me 17 shkurt të vitit 2008, Kosova pra u shpalli pavarësinë dhe tashmë është Republikë e Pavarur. Thënje të bukura për paqen. Po besoj që do ju pëlqejnë shumë disa thënje dhe si që shihet, ne duhet të jetojmë në një botë ku duhet të mbizotroj paqja. Për shambull njëra nga thënjet, paqja fillon me një buzëqeshje në natyrës. Pra, ju mund të filloni atë duke buzëqeshur tek njëri tjetri. Paqja është dhurata jonë për njëri tjetrin. Ne duhet t'i dhurojmë njëri tjetrit paqja. Paqja është liri në qetësi. Përveç që ne dëshirojmë të jetojmë të lirë,
Ne duhet të kem edhe paqe pra, që të kem qetësi. Paqja s'mund të harrihet me dhunë, ajo mund të mbahet vetëm me mirëkuptim. Pra, në rast se ju keni ndonjëherë ndonjë konflikt apo mos pajtim me ndonjë shok apo shoqe të klasës, ju kuptohet duhet të gjeni mirëkuptimin mes juve dhe jo të keni dhunë. Pra, vetëm kështu mund të jetoni në paqe me njëri tjetrin. Shkojmë tek pyetjet. Çfarë nënkupton fjala paqe? Po pra, fjala paqe, siç e thamë edhe më lart, pra nënkupton një qetësi të një vendi ku s'ka turbulenca, s'ka luftë dhe ka paqe. Paqja nënkupton edhe mirëkuptimin mes njerëzve dhe shumë nënkuptime të tjera. Kur është dita e çlirimit të Kosovës? Po pra, dita e çlirimit të Kosovës është me 12 qershor. Në cilin vit u shpall pavarësia e Kosovës? Hajde ta dëgjoj. Po pra, u shpall në vitin 2008 me 17 shkort të vitit 2008. A mendoni që është e rëndësishme të jetuarit në paqe? Po pra, është shumë e rëndësishme të jetuarit në paqe, sepse edhe ne ndihemi shumë të qetë dhe më të lumtur. A mendoni që ne të gjithë mund të kontribuojmë që të jetojmë në paqe? Ne të gjithë mund të kontribuojmë, pasi që ne duhet të punojmë me veten dhe njëkohësisht të bëjmë një ambient sa më të jetueshëm për çdo njeri në botë. Dhe ty shtëpia, shkruaj një eset të shkurt për ditën e çlirimit të Kosovës, po besoj që këto të dhëna tashmë ju kanë mjaftuar që ta bëni një eset për ditën e çlirimit të Kosovës. Dhe në fund, zënës të dashur, faleminderit për vëmendjen. Miru pafshim.